Faleminderit Gerti. Të nderuar pjesëmarrës, zonja ambasador, zotë kryetar gjykatës apelit, në Oreda si gjithnjë jam shumë e kënaqur që jemi bashkë, antar të KLG-s, gjithashtu edhe më së fundmi të lumtur që kemi përfaqësues nga inspektori i lartë, pastaj përpjekje kaq të madhe 3 vjeçare për ta krijuar këtë institucion dhe jo pa polemika. Jemi këtu për të diskutuar një çështje që në fakt përbën atë gurin e themelit në perceptimin e publikut për sistemin e drejtësisë. Të gjithë kuptojmë se një nga arsyet thelbësore se pse u bë reforma në drejtësi ishte pakënaqësia e madhe që publiku kishte, qoftë në lidhje me cilësinë e vendimarrjes, por dhe me afatet e gjykimit. Nëse për cilësinë e vendimarrjes, për hir të së vërtetës, unë nuk kam të njëjtin mendim me perceptimin e gjerë të publikut për cilësinë e vendimarrjes së gjyqësorit. Për çështjen e afateve, gjithashtu dhe unë kisha po të njëjtin mendim. Pra, kozgjatja e proceseve gjyqësore, jo si kozgjatje në çdo shkallë gjykimi, pra jo si gjatë gjykimit në shkallë para, po gjatë gjykimit në apel, por si kozgjatje midis shkallëve. Kur mbaronte çështja në shkallë parë dhe shkonte në gjykatë apelit, ajo kozgjatje në gjykimin tim ka qenë një çështje problematike. Dhe jo vetëm për mua si avokat të popullit, por për sa kohë që DGDNJ-ja pati një vendimarrje lidhje me këtë çështje dhe kërkoi nga Republika e Shqipërisë që ta adresonte këtë çështje në kod, besoj se kjo ishte një ka qenë diçka e miratuar dhe pranuar nga gjithë. Duke e matur nga ose duke e parë nga ky këndvështrim, në ditët e para të punës time si avokate e popullit, u përballa me një numër shumë të lartë ankesash që drejtoheshin në institucionin tonë, që kishte të bënte pikërisht me kozgjatjen e këtyre vendimarrjeve. Dhe aty kuptova se sa ndryshe perceptonte publiku realitetin nga ajo që ndodhte në gjykata, ose ajo që ne si konsumues të sistemit të drejtësisë, pra si avokat, jurist, gjyqtar, e shikonim çështjen. Për publikun, nëse në kod ose në ligj shënohet se çështja në gjykatën administrative, për shembull, apo një çështje penale zgjidhet brenda një muaji apo dy muajsh, ato i shikojmë këtu si afatin maksimal, ndërkohë që ne konsiderojmë si një afat orientues. Gjithmonë kam menduar që ajo ky është një afat i cili brenda të cilit do të duhet të çështja të zgjidhet nëse çdo gjë të shkonte në mënyrë ideale apo perfekte. Por që ishte e qartë për mua si avokate më parë se kjo gjë nuk ndodhte kurrë. Publiku ka pritshmërinë që nëse në ligj shkruhet çështja zgjidhet brenda 3 muajsh apo 6 muajsh, ajo të zgjidhet brenda këtij afati, në të kundërt dalim te afateve. Kemi pasur të diskutim bashkë me Gertin kur kanë bërë infocipi ka bërë më parë, ka trajtuar këtë gjë në gjykatat e administrative të apelit të gjykatës lartë dhe unë i kam thënë shiko se kjo duhet ta kuptojmë të gjithë është aty ku ndoshta do duhet të shkonim në një sistem ideal, po kjo nuk ndodh në asnjë vend botës. Për hir të së vërtetës. Kështu që në këtë ngritjen e perceptimit, duhet jemi që të gjithë më të kujdesshëm. Sot, unë jam e bindur që 3 vjet pasi reforma në drejtësi ka filluar të implementohet, mendojnë kemi pasur një 3 vjet ideim të reformës në drejtësi, pas 6 vitesh, ky element nuk është përmirësuar. Dhe ky element, ose ky kriter, kozgjatja do të vazhdojt përkeqësohet, edhe në vitet në vijim, të paktën në 2 vitet e tjera në gjykimin tim, derisa të fillojnë të vinë pluriet nga shkolla e magjistraturës për të plotësuar sistemin. Pse? Sepse është e pamundur që ne të kemi një numër të mjaftueshëm gjyqtarësh në sistem. Atëherë, cila është zgjidhja? Unë mendoj se së pari ne duhet edhe si duke konsideruar veten si pjesë të sistemit të drejtësisë për sa është e mundur, duhet që të bëjmë pak më shumë propagandë pozitive për punën tonë. Kur them propagandë jo në nivelin e keq, por të jemi më të hapur me publikun, tu tregojmë rezultatet, tu tregojmë punën tonë. Fakti që drejtësia ka qenë mbyllur në një suaz të vetën, një guacë të vetën dhe nuk ka pasur një strategji të mirë apo të duhur për të treguar punën e vetë dhe arritjet e veta, është edhe një nga elementët se pse u pë e nevojshme, kjo duhet kishim se zbëm të reform drejtësi kaq të fort dhe kaq të thell. Mendoj se do të vazhdoj, do të ketë përsëri kërkesë për një reform tjetër,
nëse ne nuk do tregojmë si organe, qoftë KLJ-ja, qoftë KLP-ja, qoftë çdo gjykat, nuk do tregoj realisht punën e kryer me shembuj pozitiv. Është shumë e thjeshtë, sepse sigurisht që ka vendime gjyqësore të cilat nuk janë ato vendime që ne do të prisnim apo do të donim. Shumë nga ato vendime, dhe ato janë vendime të cilat bëjnë një johon shumë keqë. Raset e këshia e shënojnë sistemin. Por për një vendim të keqë, unë jam e sigur që ka dhe 10 vendime të cilat kanë qënë shumë vendime të mira. Por për vendime të mira, asë kërkush nuk fletë. Dhe vetëm për këto vendime të këshia dhe disa edhe në nivel për hirtë të së vërtetës përsa i përket drejtësisë penale, janë vendime kaq të këqija sa realisht e bëjnë zero punën shumë të madhe që mund të kenë kryer gjykatat për dhe gjyqtarët për vite me radhë. Duhet menduar, dhe këtu unë gjej rastin për çka kohë që kam njerëz shumë të themi të nderuar dhe persona kyç në çështjen në menaxhimin e sistemit të drejtësisë, duhet të mendojmë ndoshta për një strategji komunikimi më të qëndrueshme të punës së sistemit gjyqësor me publikun. Kjo duhet menduar se ka ikur koha kur më parë ka pasur gjithmonë një atu ose një proverb që gjykata flet me vendime dhe nuk flet me gjë tjetër. Ajo kohë ka mbaruar, duhet ta kuptojmë të gjithë që koha në të cilën gjykata fliste vetëm me vendime ka mbaruar. Pritshmëria e publikut, rritja e transparencës dhe kuptimi, shpjegimi i atij që është problemi ynë tek e fundit apo shpjegimi i asaj që realisht ne kemi munduar të bëjmë, do duhet që të jetë totalisht i ndryshëm, jo siç ka qenë më parë, që ne të mos na përsëritet përsëri nevoja për një sistem, për një reformë të re drejtësia. Nëse je brenda këtyre vendimarrjeve dhe çështjeve, nëse je brenda sistemit gjyqësor, e kupton se sa shumë punë reale është pas një vendimarrjeje. Por këtë nuk e kupton asnjë njëri tjetër që nuk është pjesë e sistemit të drejtësisë. Dhe në këtë kuptim, unë dua që të tërheq vëmendjen pikërisht në këtë aspekt. Çfarë do bëjmë dhe si do ta adresojmë? Aty ku ekziston problemi, ekziston. Sot është evident që problemet e apeleve do të thellohen. Duhet të dalim, mendoj unë, me një adresim për këtë çështje. Të mblidhemi pak më shpesh, më shumë. Harta gjyqësore, e kemi diskutuar edhe me zotin Muharremaj, duhet identifikuar, sqaruar, bërë, çfarë do bëjmë, ku do ketë gjykata, ku s'do ketë gjykata, sa gjykata do ketë, do shtohet numri, nuk do shtohet numri antarëve, por që duhet të jemi më eficient për të treguar se kjo kohë është një kohë në të cilën ne jemi në një gjendje karantine në sistemin e drejtësisë, por po e bëjmë që të përmirësojmë apo të adresojmë këtë problematik të madhe që kishim për të dalë dhe për të shkuar aty ku duam në një sistem gjyqësor efektiv. Sigurisht që fakti që numri dosjeve po rritet në një mënyrë të jashtëzakonshme në gjykatë lartë për shembull, nuk është fare një gjë e mirë, por kjo gjë do na ndodhi edhe besoj edhe në gjykatat e apeleve dhe duke shpresuar që të gjendet një zgjidhje, ndoshta jo shumë kreative, por edhe që të ketë ato garancitë duhura të një vendimarrjeje, të drejtë. Gjithmonë kam menduar se është më mirë të presësh pak në kohë për të marrësh një vendim të drejtë, se sa të mos presësh dhe të marrësh një vendim të keq. Kështu që po këtë askush të kupton. Qytetarët on kam kaq kohë që pres nuk po mje për drejtësi, po e vërteta është që është më mirë të mund kemi le të presim pak po vendimi të jetë i drejtë. Kështu që në këtë këndvështrim unë ju garantoj, besoj dhe ju do ta keni parë nga gjykatat e apeleve, jam e sigurt që numri i rekomendimeve nga avokati popullit për të shqyrtuar çështën brenda atyre afateve që realisht ligji parashikon, ka rënë, sepse unë them nëse ne themi rekomandojmë që këtë çështje ta zgjidhni përpara të tjerave, më duket se ajo do të ishte vetëm ato raste që vërtet ka shkaqe të që këtë çështje mund të kaloj jashtë radhës, dhe jo në të tëra rastet. Më parë ishte çdo çështje që nuk ishte zgjidhur brenda atij 6 mujorit, çoj rekomandim nga avokati popullit, jeni me vones, zgjidheni, po ishte pak, si të thua, është pa, thua e se pa mundur. A do bëjmë një sistem të ri më të mirë? Sigurisht, do ta bëjmë gjithë, duhet ta bëjmë gjithë, duhet punojmë për ditë për të bërë një sistem drejtësie më të mirë, duke pasur përgjegjësinë që kemi qenë edhe pjesë e një sistemi i cili nuk ishte sistemi më i mirë i drejtësisë.
Ju faleminderit, do ishin mendimet e mia në këndvësh, ose të një të thëna nga avokati I popullit, por gjithmonë të thëna nga një njeri cili ka qënë pjesë e sistemi të drejtësisë që nga dita që ka dalë në jetë si profesioniste dhe ka, të themi, ka kontribuar në të mirë dhe në të keqen e vetë në përmirësimin apo jo të cilësisë të sistemi gjyqësor. Faleminderit.